Zonja Rezodrin, përshëndetje, unë jam Thimin Samarxhiu, kjo është Euro News Albania, do të jemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 15:30 dhe do të nisim njëherë me atë çfarë ndodh në gjykatën kushtetuese ku po shqyrtohet sot në një seancë të hapur gjyqësore 4 paditë për shfuqizimin e ligjit për tatimin mbi të ardhurat që nis zbatimin për profesionet e lira nga data 1 janar. Dhe për mësuar më shumë kam kënaqësi të kem kolegen Esiona Konomi. Esiona, përshëndetje. Suksese në rrugtimin tënd të ri në Euro News Albania. Të uroj shumë suksese. Ndërkohë ndalim tani tek pjesa e zhvillimit, çfarë po ndodh në gjykatën kushtetuese. Kjo është seanca e parë gjyqësore ku gjykata kushtetuese po vlerëson nëse niveli i ri i tatimit mbi të ardhurat për profesionistët e lirë është apo jo kushtetues. Aktualisht po shqyrtohet një padi e bërë nga grupi parlamentar demokrat dhe disa padi të bëra nga grupe të ndryshme interesi që përfaqësojnë profesionistët e lirë. Në tërësi janë 29.000 profesionistë të lirë të ndarë në 169 kategori që preken nga ky tatim fitim që siç ju e that ka filluar të aplikohet nga 1 janari i këtij viti. Ligji i miratuar parashikon që çdo profesionist i lirë i cili bën një xhiro vjetore deri në 140.000 euro të tatohet në 15% dhe kush kalon xhiron vjetore mbi 140.000 euro të tatohet 23%. Një shifër kjo që është konsideruar nga profesionistët e lirë dhe nga grupi parlamentar demokrat si një barrë shumë e rëndë financiare që nuk mund përballohet dhe që mund të shkaktoj një dekurajim apo mbyllje të bizneseve të këtyre kategorive. Aktualisht, gjykata ka dëgjuar disa prej palëve dhe po vijon dëgjimin e të tjerë parashtruesve, ku pale e thirrur në proces është Kuvendi i Shqipërisë dhe po ashtu Qeveria Shqiptare që e kanë mbrojtur këtë iniciativë të ndërmarrë prej tyre. Sot nuk presim thimin një vendim përfundimtar nga gjykata nëse ky ligj është kushtetues apo jo, ky marrë shtatimi është kushtetues apo jo. Maksimumi në fund të ditës mund të presim një vendim nëse ky ligj përkohësisht do duhet të pezullohet apo jo, sepse të paktën për këtë vit të parë aplikimi, vetë profesionistët e lirë kanë thënë se nuk ju njihen shpenzimet, çfarë bën që ata të mos tatohen vetëm për fitimin, por të tatohen për gjithë xhiron vjetore pa ju zbritur kosto që kanë patur gjatë gjithë këtij viti. Ankues janë nga inxhinierët e kontabilistët, avokatët dhe të autoshkollat dhe u bashkuar e sona ndjes ndërpres, shon të momente Marash Logu. Presim sot fund ditës në sot këtë pasurim. Ndjes, shon të momente zotin Marash Logu, avokatin i cili është duke mbajtur parashtrimet e tij. Marash Logu është cilësinë përfaqësuesit të kujt? Atër Marash Logu përfaqëson grupin parlamentar demokrat, okay. Cili është një prej palëve që ka paditur në kushtetuese këtë iniciativë. Është përfaqësuar po ashtu me avokatët e dhomë avokatisë, shoqata autoshkollave dhe shoqata e kontabilistëve. Zoti Logu në këtë rast po mbron argumentet e Partisë Demokratike, grupit zyrtar parlamentar, që u parashtruan edhe më herët nga zonja Tabaku, deputet e këtij grupimi. Esiona, kam një pyetje lidhur me qendrimin e gjykatës, si ka qenë gjykata, ka pasur shumë pyetje për palët apo ka qendruar më shumë në pjesën pritse të dëgjimit të argumenteve? Si ka qenë qasja e gjykatës kushtetuese? Në fakt, nga mënyra si janë ndërtuar pyetjet, nuk është kuptuar shumë okay. Se çfarë tendence kanë gjyqtarët kushtetues, pra si e vlerësojnë këtë proces apo këtë iniciativë ligjore, sepse zakonisht pyetjet na ndihmojnë për të kuptuar çfarë qëndrimi mund të ketë një gjyqtar i caktuar për këtë çështje, por nga natyra e pyetjeve të shtruara deri më tani, që ka qenë të karakterit më së shumti teknik dhe jo përmbajtësor, sepse pjesa përmbajtësore do të nis pak më vonë, nuk kemi kuptuar ose nuk kemi marrë ndonjë përshtypje cili mund të jetë verdikti i gjykatës për këtë çështje. Pezullimi në fund ditës sot do të jetë një njoftim do të bëhet nga gjykata, ndërkohë që do të ketë një vendim një ditë tjetër për thelbin e kësaj çështjeje, kështu që nuk është se mund të themi në këto momente nëse peshorja anon ndaj qeverisë apo anon nga 29.000 profesionistë të lirë që e konsiderojnë këtë barrë tatimore shumë të lartë për ta papërballueshme. Esiona Konomi, shumë faleminderit për këtë raportim. Të lutem nëse do të ketë zhvillime, ti më drejtë the që nuk presim shumë zhvillime sot, por nëse do të ketë zhvillime, lutem kërkojmë një herë linjë. Faleminderit edhe një herë Esiona Konomi.